Çfarë parashikon ligji deri në sa vite rrezikon shoferi që shoh jetën e familjes Gushi? Igli Madani, drejtues i mjetit luksos tip Audi, sipas ligjit rrezikon të dënohet nga 5 deri në 20 vite burg. Kjo sipas kodit rrugor të Shqipërisë, i cili në nenin 20 të tij thotë se kur nga shkelja e qarkullimit rrugor është shkaktuar humbje jetësh ose dëmtimi rëndë disa personave, dënohet me burgim nga 5 deri në 20 vjet. Gjithashtu thuhet se shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor, kur ka shkaktuar plagosin e lehtë të disa personave, dënohet me gjop ose me burgim deri në 1 vit. Shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor, kur ka shkaktuar plagosin e rëndë të një personi, dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vite. Shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor, kur ka shkaktuar humbje jete të një personi, dënohet me burgim nga 2 deri në 10 vjet. Kur nga vepra penale është shkaktuar humbje jete ose plagosje rënde disa personave, dënohet me burgim nga 5 deri në 20 vjet. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.